Sa të shqipe kom me dalë me një femën. Në fakt kom e zgjellë cilën femën. Okej? Okay? Kështu që njëherë kanë zgjellë femrat e djemë. Edhe gjithë zgjellën. Zgjellën. Mirë po kësa herë unë e pe zgjellën ja. Mirë se ardhe shqipe te loja Table Manners. Që i bjen dishka që ko të bëj me takime. Që që aty kryot puna krejt muhabeti. Kështu që shqipe kena me zgjellë një femën. Që kena me dalë në takim me tonë, dhe me thonë në date me një dork edhe dhe me thonë e pitë na duhet tash me përdor aton që është vesh pak une duhet një mas pari me mësu qysh me punu dhe me thonë në shqipe me që durën qysh jene to e po që durën teme që oh my god që tu ku ka kjo farë grafika okay, audio okay, muzikën pak që saj që shtu pja rritu muzikën pak ajt pelojnë allë muzikën preke me me kisht po qis me pe që mërë se kopka mirë dhe me thonë a kena shqipe që tu kena me e prik po me nej një femën edhe kena me dollë takime tonë më karë një mesaj që tu pi moxit shmër djali më ka shkujta hik mërë zëpët roki hajdeni ta shqipe na duhet me zgjedh një femën që na përshtatet neve okej okay? Duhet me këshyrë qa pëlqen kjo na njona pëlqen për shemë qa pëtë djone me vesh mu knoq tjetër okej okay, ti shikojna shqipe se kush mundet mu kona një e bukur këtë hajde një femën okej okay, që kja e poska një femën shumë e bukur po që qëfar e mën poska po thot ti pëlqe qend, kam qef me uthu original po thot jo valla, ma fake si buste tua jo okej, okay, qkes po më pëlqen jo me syza qen të mdojnë më këtë femnat me syza okej, okay, që kja shqipe besej shqipe se që kjo femna mu kish përshto dhe me thonë shikani shqipe është po thot e depos ka emrin kuku sa qkurt jem tu e hek po thot këtë programin se që këtë programin që i përnë sikur Tinder adin këta Amerikan që e përdojnë për me gjith një partner adin ose që apë dhjone ka loj aplikacione edhe që kjo është qaj dhe me thonë kja tha e kumë fshin pa apet tha që ku jem tash okej, okay, ta morëm shqipe që ton pse jo, ku ka një vajzë e mirë apë dhen me full me ton apo po dhen dhe me thonë takim me dollë dhe me thonë me një dark. Okej, okay, i shkrujta, let's give it this a shot, yeah let's do this, hajde e bojna po thët, po mene i me dojnë. Okej, okay, atë shqipe mujna me full pak, mjallshuna i fore ose seduce, i bjen, adin, menzi, dhe me thonë, me full pak, ma shumë se shëk me full, e jo veç, ej, aluj babaji mi thonë, para me në një femnë shqipe, takimin e parë. Okej, okay, atë shqipe e murëm që tonë, edhe tash muj shqipe mja bon takimin ku po dojnë a me shku, me një dark. Solemne. Përshëndetje. Okej, okay, inshallah shqipe dijune me këtë dorën me bon diçka se po kam probleme se këtu duhet me pos kujden se kjo dorën shumë e vështirë nuk di. Okej, okay, qështu po mu isha me sill. Qyre qa mu i me bone? A më nesh po thot mi dhes qirit. Qirit? Okej, okay, vesh pak. O, oh, no, qysh... O, oh, pësa shtirë është me... Më falin shqipe son shumë shtirë me kap. Okej, okay, që e kap pa qirin... O! Oh! Kua të shkut... O! Oh! Më falin se... Më falin pëse jem pak me emocione... Zoj... Që e kolla... Sfo... O, oh, po do të... Gjuje që aty po është... Që t'ish po kish, po du me e bon për veti shqipe që t'femen. Okej, okay, po më thët, a munesh me ma mush, po thët ven, me ven. Okej, okay. Ta mushi ju në tash. Se shumë po më pëlqen t'i voj. Okej, a e budovë t'i ashka e vdo. Okej, u shfasht tjetër, unë jem magjistar, uina! Kape mërë se ta kojta në unë, që shkapët mërë? O, oh, kupe, doa! Me emocion e jëmë bës... AAAAAA!
O ishi për shumë shtirë, është pa shalloj, si më të bajgore, shumë shtirë është me lujtë me që t'luajnë, se duhet me maus, e kit, mausin si kur dora, vetëm pak, zoj. Ta është mirë, që, hehehe, ta është në e ngren këto për bjetë. Nuk po muj. O, po s'ka rogu o ta. Pa kap e ftyrës ta. Qa pa më këshirë. A je po ta. Më falë se menova se jem meni shok. Se me ton foli që shtu. Pujti, pujti, pujti. A, brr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 
O vend, o mro mishi posht, o mishi, o mro mishi posht, o, o shfaq tjetëri, ma që startë këmë thonë. Apo do nështë këqap pak, këqap e kina kësi këqap shpije. Që mërë që shonë të derdhë vena. Vesh pak. O, baklova janë qita, apo do një baklov zemër, e, po menej, shoqe. Kuti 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 kuti. Oh! I don't fucking know, man. Okay, nuk e di. Okay, veç pak shqipe t'ja nismi edhe një herë kur është krejt ky vend në rregull, sepse e prisha krejt, okay? Okay. Tash shqipe kena më munu që të femën me bon mirë për veti, kështu që shqipe nuk ka i gore më me bon. Edhe pse s'bon na para sa i gore, po tash ku më munu shqipe me luj që t'lujen. O, pasha zote, po menene se mësem t'u e bo vetë që tonë. Valla nuk, a din qysh... Da, është se, e di edhe kje që kam emocione. O, mishim, shkajt e pusht. E di edhe kje që kam emocione, shqipe... Oj, vajz, ape ngren që t'guhetën ti vetë, apo pëta ngreun? Qas po di me kap kur gjo! Vesh pak, a mu i be mi thon kamarierit na i sen. O kap man... O kamarier! O gisht... Mas pari po thot me kap. Edhe... Mi a call shqipe qirin, sigur parës. Shqo që shqipe tash kena mu munu. Mi a call qirin. Qe? E, këtë fillën e Qipritit për gjojnë aqa tjesi s'ko lidhe se jëmsu në katunarjëm, jëmsu mi gjyët senet në përtok. E, kur po më rrina të vena, dy qysh po duhet me lu venin, kur po qes. Qështu mja bondurës, valla ti shekon ti një femën e mirë, e kishe kap vet, e kishe kap, e s'm kishe prit më këtu të e po se po më dridhe të dura. Okej, okay. Ta shqipe është e para edhe e vërteta për shpak. Të me thonë pima larkë për duhet qështu. Pima nalt, ha? Hajt, qite! Ok, edhe pak ma të tje. Shpak. Edhe pak ma për para. Tash më duket. Oh, jam t'ja mush! Jam t'ja mush, loqkës! Shpak edhe pak për para. Shpak edhe pak ma nalt. To zemrën! Shpak një që mësov, can you lean the hand? Shpak, babe! Shoqe, shpak. Shpak se s'po di me lon tash. E, që, e lash. Ah! Ah, më qpil! Milo, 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 milo. Oh! Vesh pak. Oh, ro po është. Vesh pak. Po më thot, a mu ish mi qit kryp, po thot, kry, kësaj, ku i mi qit kryp, mishit? Ok, vesh pak, asë si pas ka qit aja ti, ha? Do të me thirat, kamarierin e mi thonë, vesh pak, shipe, po me nej, po be më falë se jem su me shipet e mi, ato i thonë shipe edhe, po me nëse ty po të mjo, ti si shipe ti je, vesh pak, ta kopi shishën ten. Ska li edhe se qiri të rëzohën ka njerës, atin njerës jemi na, edhe leje që ty. A peshe sa mirë, ta shi qes edhe temës, se une nuk e pi kështu venën, po ajtë me ty adin me të bon shëshni se nuk e pi une kështu, si jam dyshish që edhe unë ta mushi. Dhe me thonë edhe pak ma qështu. Qish për, mirë në tash. O, qështu, edhe tash e lojnë akton qëtu. A më s'pëtën pak baklavë? Po menej, ro posht, no, është vese unë e pak gujmë stanin. Okej, okay, lypi krypa, ku është krypa? Kamarier! Kryp, aha, që krypa, ku është?
është pak që qikion është krypa që to, isha Allah së është biber. Ose që kjo mësë është. Që, e ku marrë krypën. Isha Allah së është biber shqipe se po bona hur, po. Që, jo biber kuka. E, po kish kje, nash, mash, e luq kuka. Oke, po kish, nduke se që atjetër nduhet. Mja qitë kësaj. Që krypa. A u nervozua? A, po mërë, jo, mirë mëri pas na qit, i pas na qit, po më thët edhe këqap, a mush me mi qit, po thët e këqap, po unë e ta mushi këqap. O, milë, hehe, shuqyr, ta shumë ta mushi këqap, vesh mësu në zeti, e di që ju femna të skini fërte durim, po vesh që të sovish pak se, që shme këqap këti mishit, kjo është kësi mish. Oke, okay, vesh pak këti zoj, po më nej, vajz e bukur. Pse be që si këqap, më kanë prun këtu. O, si jam be une për takim. Spo qep mërë, ua kamarjerë, thot ma ke pru, ua qëm. Që, në ka lujt kamarjeri, pa shazote në ka lujt kom. Vesh pak, ua kamarjerë, e zbe se sun po shkaj qanina. Qysh mërë këqapin, thot në ka prun këtu. O, vena po derdhët, no, shte se paguj venën në ne. Nuk e paguj shi be venën. Mmm, shumë mirë po thot. Shumë mirë. Shumë mirë, a je sigur që me qaj ku më porru mu i venit këtë. A ka kësi po thot brownies. Që ta jenë brownies shqipe. Që ta senët jenë brownies. Që e brownies, bukuru. A be dun me hunger? Ja dhashu shqipe. Që, po më thot ash kiss, yes. Oh, I love YouTube! E bona për veti. I po më thot në thirë telefon, po më thot call me, po më thot. Që e bona për mjë për veti. Kështu që shqipe e kini po qa ku më hek, dirësa e ku fitu zemrën e një qikës. Kështu që shqipe, ka qenë i loj shumë e mirë, keni po dhe ju, ju kërkejnë djesë që se ju ka pengu në i moment. Mirë për shqipe, ka qenë i loj që dolesh me një femën të akim, kështu që pritët gjithë shkaja aty, kështu që nëse është ofendu në i femën që qapë dy në që kumbo me këtë qapë në esen, kështu që është vesh një loj, kështu që unë e jam në ryshe se kjo loja, kështu që që se ka pëlqy shqipe dhe juve kjo loja, e dinin që ka me bo, a munin qëtë video shqipe me bo shumë loj, ka komentën i krejt ajo ka pëlqy, kështu që në që se dëni apet me dolë me në i femën të jetër takim, ose qapë dy nëse mdukët ka këtu ven e tira ku me shku, e dini që do të me bo, sa ma shumë loj ka të ka kjoq, sa ma shumë shonë sa kina për me bo. Kështu që David dë në rollës, juru i dzotë, ju dhe shpasoj i falojmë të shumë dhe gjithmonët e në juj, miro pafshim, dëshimi shumë shpejt në video të rollë shumë, miro pafshim shqipe.